Shefi I diplomacisë evropiane, Josef Borrell, ka mohuar e raportimet se I njëti ka folur për dialogun Kosovë-Serbi me presidentin Amerikan Joe Biden në takimin që kishte javën e kaluar pas takimit me Kurtin dhe Vučićin. Por Borrell ka thënë se një gjë të tillë ka bërë me sekretarin e shtetit Antony Blinken. Pas takimit me ministrat e jashtëm të cilve u ka raportuar mbi bisedimet Kosovë-Serbi, ai tha se ka një bashkëpunim midis SBA-s dhe BE-s në këtë çështje. Duhet të them se është një bashkëpunim I mirë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk është garmës të dyja vendeve se kush do ta lehtësoj dialogun. Ne jemi në një bashkëpunim të fuqishëm dhe kjo do të ndihmojë. Ndërkohë pas takimit të 15 qershorit dhe samitit të Vjenës, gjatë kësaj jave kryeministri I Kosovës do vizitoj Francën, ku do pritet në takim nga presidenti francez Emmanuel Macron. Mirë po, lidhur me agendën dhe arsyet e këtij takimi nga qeveria e Kosovës nuk kanë pranuar të japin informacione deri të martën. Ndërsa gjithë takimet e jashtme të Kurtit gjatë javës së kaluar, ushtruesi I detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj I ka quajtur marrëzi duke uruar për reflektim nga kryeministri për takimin e Parisit. Me që këtë javë Kosovën e pret një tjetër takimi rëndësish shumë dhe I vështirë në Paris, uroj që Albin Kurti të ketë reflektuar mbi marrëzit e ti politike të ditëve të fundit e mjerimin anarkes dhe të sillet me papërgjeshmëri shtetërore e institucionale. Në takimin e ti të parë me Vučićin, kryeministri Kurti prezentoi 4 propozime, ndërsa takimin e radhës do të kenë më 25 korrik, derisa për temat e diskutimit nuk janë pajtuar ende.